Dhe njerëz thonë për shembull, po ama kjo unë duhet të penduna, po flasim, ama adhurimet vazhdoj, namazin, agjërimin vazhdoj. Gabim është me menu njëri se për shkak të një gjunahi nuk bën me adhurim. Gabim. Ka shumë nga motrat tona që për shembull shpesh kanë dilema caktuara po falna ose s'në falna njëre po mlua. Mbulesa është obligim, edhe çdo vonim është mëkat. Edhe namazi është obligim, çdo vonim është mëkat. Apo mirë për faktin se me një mëkat halaj duku ballavaçu, halaj s'po ush mi adal, ti atë krye, kërko falje vazhdo. Pa e kushzimi i adhurimeve me largim total nga mëkatet është gabim i mendimit për Allah se Allah s'pranon pa mëkate. Gabim. Vazhdo me adhurime. Zotë shpresa se ki mu kthy në pendim edhe për ato mëkate është vazhdimësia në adhurime. Dhe gjithashtu kombinimi funksionon kur ti i bine se Allahut një mën. Njerëzit për shembull thonë, ne isha pendu, po vallahi s'dija më me majtë se kam e shku një 3 muj atje, tani tutna. Ti si shkove, mos mendoj që ti vetë ti e ki akt në pendimit, ti e ki akt në kërkesë, o Allah unë po du me fal, e tani leja Allahut. Leja Allahut xhallahu ala. Ai është el Aziz, ai është i gjithfuqishëm. Ai është el Alim, ai din ku kimë shku, ti ku kimë rat. Ai e din. A më thonë, po e shty pendimin, dhe të këthena se ka me punu me një vend të një atje, që ti vetë tiu, pja komplikon vetë situatën. Po ti realisht me Allah në dhe në shpitone, bjen gjuna, rëzosh, qati, përs rafshi, bjen nësë Allah së një mëna. Dhe Allah të një mëna.